protesta pa fjalime opozitës, ashtu siç ishte paralajmëruar, u shoqërua me incidente fatmirësisht pa dëme madhore në njerëz. Mbështetësit e opozitës u mblodhën fillimisht në oborrin e selisë së Partisë Demokratike dhe një pjesë e tyre në sheshin Nën Tereza, këtu regjistruar edhe incidenti i parë, djegja një gome para godinës së presidencës. Protestuesit e mbledhur në selinë e Partisë Demokratike i bashkëdrejtuan drejt kryeministrisë Flamur Noka dhe Gazmend Bardhi. Rreth orës 18:30 minuta, pjesa më e madhe protestuesve mbërritën para kryeministrisë, pak pas tyre dhe kryeu i Partisë së Lirisë Ilir Meta. Ky i fundit bëri në këmbë rrugëtimin nga selia e partisë në drejtim të kryeministrisë. Rrugës komentoi edhe pritshmëritë të protestës. Me çfarë kam parë deri tani mediat që po raportojnë, gjithçka tregon një angazhim qytetar edhe një ndjenjë të fortë revoltës. Qetësia pa fjalime para kryeministrisë zgjati pak. Grupe mbështetësish të opozitës të maskuar hodhën në drejtim të kryeministrisë dhe forcave të policisë, bomba molotov dhe fishek zjarre. Nga mjetet pirotehnike mori flak edhe një prej pemëve në krah të godinës. Ndërhyrja e shpejtë e zjarrfikses neutralizoi flakët. Më pas protestuesit ju drejtuan selisë së Partisë Socialiste. Edhe këtu hodhën bomba molotov, që dogjën banderolën gjigande në hyrje të saj. Marshimi vjen më pas mes kaosit drejt Ministrisë së Brendshme dhe Bashkisë së Tiranës. Edhe këtu nuk mungoi as molotovi nga protestuesit, por as gazi lotësjellës dhe spraj antitubim nga anë e policisë së shtetit. Përplasja para bashkisë zgjati pak dhe të orientuar mes kaosit nga Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka, protestuesit u drejtuan kuventit. Më të pak në numër për leshet zgjatën pak, ndërsa grupe të rinj me gjas minoren shkatoruan tabela, stacione autobusësh dhe kioska.